Cënës të dashur, mirë se po takohemi prap me mua Valentina Sopianin në lëndën e Kimis, ku njësia radhës do tjetë bazat. Pra, njësia simore, bazat, rezultatet e të nxënit të lëndës. Identifikon acidet, bazat dhe kriprat në bazë të teorisë Arrheniusit. Shpjegon vetit dhe përdorimin e acideve dhe bazave, si dhe përshkruan shpërbashkimin elektrolitik të substancave në ujë. Fillimisht do të shohim videon, pra detyra që e keni pas për të bërë për detyrë shtëpie, në bazë të ulëmtimeve që keni bërë, janë acidet, pra në eksperiment ku përbërësit janë lakër e kuqe, sod bikarboni, dy gota ujë të vakët. Fillimisht në njërën gotë vendosim ujin, pastaj lakrën, përsëritim të njëjtën gjë në gotën tjetër, do në vendosim ujin në gotë, pastaj lakër të kuqe. Pasi të shtojmë lakrën e kuqe, vendosim sod bikarboni dhe lëmë të qëndroj për 15 minuta. Dhe pas 15 minuta, në gotën e parë, vendosim sod bikarboni, do të shofim se lakra, gota me lakrë të kuqe ka marë në gjyrë të kuqe. Bazat janë substanca kimike të cilat në tretësira ujore lirojnë jonet hidroksile si të vetmet anione. Të gjitha bazat përmbajnë një apo më shumë grupe hidroksile. Hidroksidi natriumit ka vetëm një grupë hidroksil. Hidroksid hekuri paraqet tri grupe hidroksile. Vetit e përbashkëta të bazave kryesisht kushtëzohen nga grupet hidroksile. Dhe në figurat e dhënë kemi paraqit hidroksidin e natriumit dhe hidroksidin e hekurit. Si pas teorisë e Arrheniusit, gjatë tretjes së bazave në ujë, ato lirojnë jonet hidroksile, ku përpos joneve hidroksile, ato lirojnë edhe kationet e metalit përkatës. Kur hidroksidet trete në ujë, zbërthehen në jone, ku dhe po shifet në bazë të figurës që është dhënë, pra hidroksidi i natriumit ka kalu në Na+ plus OH-. Në grupin e bazave bëjmë pjesë. Hidroksidi i natriumit, hidroksidi kaliumit, hidroksidi kalciumit, hidroksidi magnezit, si dhe hidroksidi i hekurit. Në anën e djathtë kemi paraqit shpërbashkimin elektrolitik të bazave, ku hidroksidi natriumit, kur të shpërbashkohet, kalon në Na+, plus OH-. Hidroksidi kaliumit, kur të shpërbashkohet, kalon në kalium plus, pra grupi hidroksil OH-. Hidroksidi kalciumit, kur të shpërbashkohet, kalon në Ca2+, plus 2 OH-. Dhe hidroksidi magnezit, kur të shpërbashkohet, kalon në magnez 2+, plus O2 OH-. Te bazat, jonët hidroksile mund të zëvendësohen me mbetje acidike ku dhe formohen kriprat. Në vartësi sa jone të grupit hidroksil janë, mund të zëvendësohen me mbetje acidike bazat ndahen në baza 1 acidike, baza 2 acidike dhe baza 3 acidike, të cilat do t'i shofim në vijim. Si shembulli bazave 1 acidike, 2 acidike, 3 acidike, kemi dhënë në figurën bazë plus acid, pra bazë figura kristalore, acid, acidi klorhidrik, fitohet pra kripa plus uji. Hidroksidi natriumit plus acidi klorhidrik na jep klorurin e natriumit plus ujin. Ndërsa shembulli i bazës 2 acidike është hidroksidi kalciumit kalon në
klorur kalciumi, si dhe hidroksidi hekurit kalon në klorur hekuri. Për dallim prej acideve, bazat janë të ngurta, pra janë substanca të ngurta, por ka raste kur ato dhe janë në edhe si tretësira. Ngjyrën e letrës së lakmuesit, bazat kalojnë nga e kuqja në të kaltërt, pra ndrimi ngjyrës së letrës së lakmuesit në tretësirat e bazave shëndrohet nga e kuqja në të kaltërt. Nëse i prekim dhe më bazat, po t'i prekish me gishtrin, rëshqasin si sapuni. Kanë shije të mykut e tjerë. Bazat kanë përdorim të gjerë në jetën e përditshme dhe në industri. Ato përdoren në industrinë e sapunit, letrës, celulozës, përdoren si shkrirës në industrinë metalike, në ambistri, për zhbllokimin e gypave të kanalizimit, pastrimin e qeramikës, qelqit, materialet plastike, e tjerë. Për dërtyr shtëpije, emërtoni hidroksidet dhe kërkesa e dytë shkruani formulat e hidroksidit të kaliumit, hidroksidit të bakrit dhe hidroksidit të aluminit. Ju faleminderit, shihemi në orën e ardhshme.